Përshëndetje, po përmendim disa nocione themelore në kimi. Materia është gjithçka që ka masë dhe zë vend në hapësirë. Substancat janë forma konkrete të materjes. Elementet janë substancat më të thjeshta, të cilat përbëhen vetëm nga atomet e atij elementi, ndërsa komponimet janë substancat e përbëra, të cilat përbëhen prej dy e më shumë elementeve kimike. Elementet janë pra ato substanca të cilat zakonisht ne i gjejmë në tabelën e sistemit periodik të elementeve kimike, ndërsa komponimet pra përbëhen prej atyre elementeve. Në kuadër të atomit ekzistojnë edhe disa grimta subatomike apo subelementare, siç janë protonet dhe neutronet në bërtham, ndërsa elektronet në mbështjellsin elektronik. Atomet mund të shndrohen në jone dhe jonet munden me qenë katjone dhe anjone. Tani në aspektin e ngarkesave, atomet janë grimca pa ngarkesa, pra janë elektroneutrale, protonet kanë ngarkesa pozitive, neutronet janë pa ngarkesa, këto dy grimca pra gjenden në bërthamën e atomit, ndërsa elektronet në mbështjellsin elektronik dhe kanë ngarkesa elektrike negative. Atomet shndrohen në jone kur humbin apo lëshojnë respektivisht pranojnë elektrone, dhe jonet mundën me qenë katjone, të cilat janë grimca pozitive, dhe anjonet grimca negative. Ne e dim se me Z shënojmë numrin atomik, ose numrin rëndor të çfarëdo elementi X, nërsa me A shënojmë numrin e masës. A është e barabart me Z plus N. Pra, numri masës paraqet shumën e protoneve të neutroneve në bërtham. Zakonisht këta dy numra i dim, po nuk dim numrin e neutroneve. Atëherë për të gjetur numrin e neutroneve, zbresim A minus Z edhe gjejmë numrin e neutroneve. Për shembull, natriumi, pra me X po shënojmë tani një element konkret, natriumin, i cili ka numrin rëndor 11, respektivisht numrin atomik, dhe numrin e masës 23. Natriumi pra ka 11 protone, ka 23 minus 11, 12 neutrone dhe 11 elektrone. Për të fituar kationin e natriumit, atëherë kemi se natriumi, pra numrin atomik të njëjtë edhe të masës së njëjtë, vetëm ndryshon numri i elektroneve. Protonet pra neutronet mbesin të njëjta. Tani, kationi natriumit ka 10 elektrone, pra ka një elektron më pak në krahasim me atomin e natriumit. Tjetër, të marim për shembull atomin e klorit, cili ka numrin atomik 17, numrin e masës 35, simboli kimik Cl. Pra, ky ka 17 protone, 35 minus 17, 18 neutrone dhe 17 elektrone. Pra, këto grimca, respektivisht atomet e këtyre elementeve nuk kanë ngarkesa, për shkak se numrin e protoneve kanë të barabart me numrin e elektroneve. Tani, për të fituar jonin e klorit, klori zakonisht pranon elektron, pra, 17 numrin atomik nuk i ndryshon as numri i masës 35, dhe tani i shkruhet një parashenj minus, që do të thotë se klori pranon elektron, dhe pra protonet neutronit ngelin të njëjta, po tani joni i klorit, për dallim prej atomit të klorit, ka 18 elektrone.